diskutuan çështje organizative që kanë lidhje me fushatën e ndarësimeve në parti, e cila siç e dini u zhvillua me intensitet gjatë periudhës muajve të kaluar deri në 25 vjetorin e partisë, por natyrisht nuk është një fushatë që ka përfunduar atje. Do të vazhdoj, ka plot kërkesa për ndarësime të reja, çështje të tjera logjistike dhe organizative që kanë lidhje me organizimin dhe funksionimin e degëve të partisë. Ka pasur problematika që... Absolutisht jo, ishte një mbledhje, një prej mbledhjeve periodike të partisë, të kryesisë së Partisë Socialiste. Fushata ndarësimeve të reja vjen për zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Vjen për të forcuar Partinë Socialiste, jo thjesht edhe vetëm për fushatën e radhës, por për gjithë jetën e vetë politike dhe organizative në vazhdimësi.